Për të folur për këtë çështje, do të jem në studio me gazetaren Elona Gjynmi. Elona, përshëndetje, mirë se erdhe. Për 1 milion banorë të Tiranës janë gjithsej në morgun e Tiranës 24 vende. A i përmbush kushtet ky morg për të pasur një mbarvajtje normale? Në fakt, në Institutin e Mjekësisë Ligjore është bërë një investim dhe morgu i përmbush të gjitha standardet bashkohore se si duhet funksionoj një morg i tillë. Por problemi është fakti se pothuaj se të gjithë spitalet në kryeqytet nuk e kanë një morg. Që të merret licenca për të hapur spitalin, për të quajtur atë funksional, qoftë shtetërorin, qoftë privatin, duhet që të ketë morgun dhe zonën frigoriferike. Në Letra, pjesa më e madhe e spitaleve private e kanë diçka të tillë, madje kanë krijuar dhe zyra të posaçme ku është mbi shkrim i morg, por fakti që i dërgojnë të gjithë të vdekurit në morgun e Institutit të Mjekësisë Ligjore tregon se këto morgje nuk funksionojnë në pjesën më të madhe. Por pavarësisht pjesës së privatit, shqetësues është fakti se në institucionet të shtetërore nuk ka struktura të tilla. Duhet të kishte, nuk ka. Investimi i fundit që është bërë në Spitalin e Traumës, i njohur si Spitali Ushtarak, është prej 11 milion lekësh. Dhe në 2007 u rikonstruktua totalisht nga e para një morg modern, që sipas mjekëve ligjor ishte funksional dhe shumë i mirë, nuk dihet se kur ka dalë jashtë funksionit, pasi as në Spitalin e Traumës nuk gjenden shkresa për këtë, por aktualisht në ambientet ku ishte vendosur morgu në Spitalin e Traumës, është vendosur shërbimi imazherisë. Pra është një kaos për këtë çështje, duke shkaktuar një mbingarkesë të madhe tek Instituti i Mjekësisë Ligjore, që në rastin konkret po funksionon si frigorifer, kur duhet të ishte i fokusuar totalisht tek autopsitë apo analizat e tjera. Po, Elona, ju keni pasur mundësi që të flisni me drejtorin e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Ai këshillonte rritjen e kapacitetit apo që këtë shërbim ta ofronin gjithashtu edhe spitalet private. Pra, mjekësinë ligjore nëse është e nevojshme. Në fakt, thirrja e tij kishte të bënte me më tepër ndërgjegjësim nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë që t'i bëj funksionale morgjet në të gjithë spitalet në kryeqytet. Kujtojmë që pjesa më e madhe e spitaleve për të gjitha llojet e smundjeve janë të përqendruara në Tiranë. Edhe për të gjithë këto spitale kemi vetëm 24 vende, pa llogaritur vdekjet që mund të ndodhin në rrugë apo vdekjet, vrasjet edhe ngjarje të tilla. Që viktimat gjithmonë vendosen në morgun e Institutit Mjekësisë Ligjore. Por thirrja e drejtorit ishte kryesisht për Ministrinë e Shëndetësisë, pasi dhe në rrethe ka problematik të tillë. Janë në të gjithë spitalet, është domosdoshmëri që të ketë një morg spitalet rajonale, por vetëm aty ku janë zyrat e qarkut, pra spitalet e qyteteve kryesore të qarqeve, kanë një morg deri diku funksional. Një pjesa më e madhe nuk kanë ambiente frigoriferike dhe është një mungesë respekti sipas drejtorit për personat që kanë humbur jetën, por edhe për familjarët. Por shqetësimi më i madh i drejtorit të IML-s ishte fakti se ku qëndrojnë pacientët që humbin jetën, ku i vendosin në spitale drejtuesit e spitaleve derisa të sillen në morgun e IML-s. Pra vendosen në dhoma pacientësh, vendosen në korridore. Ku pozicionohen këta persona? Po, qartë. Duke qenë se edhe kushti domosdoshëm është pasja e një morgu për çdo spital privat për të marrë më tej edhe licencën apo jo? Po, është. Duke, për momentin që flasim, të gjitha spitalet private ofrojnë vetëm temperaturë frigoriferike, le të themi, por jo nuk e ofrojnë ndërkohë ekspertizën pra mjeku ligjore apo jo? Zyrtarisht e kanë morgun, zyrtarisht në Letra, por fakti që pothuajse të gjithë i sjellin personat që humbin jetën gjatë trajtimit spitalor, i sjellin tek IML-ja, pra Instituti i Mjekësisë Ligjore tregon që janë jo funksionale ose kanë arsye tjetër. Por megjithatë duhet thënë që paguhet një tarifë 30.000 lekësh të vjetra ose 3.000 lekë të reja për një natë qëndrimi. Shka është një faturë që paguhet nga familjari, por ka pasur raste që familjarët e kanë pasur të pamundur ta paguajnë një faturë në rast se e kanë marrë vesh që i afërmi i tyre ka humbur jetën prej shumë kohësh dhe fatura është goxha e madhe dhe kanë të papërballueshme shpenzimin e varrimit.
që kanë bërë që shumë persona të braktisin të afërmit e tyre dhe të shprehen se dëshiron që funeralin ta bëj bashkia që ka detyrim. Elona, si funksionon kjo procedurë nëse do të shikojmë rastet e vendeve fqinje? Pra, Instituti i Mjekësisë Ligjore. Sipas ligjit, Instituti i Mjekësisë Ligjore duhet të trajtojë rastet ku personi e humb jetën dhunshëm, i është marrë, po, ku duhet të bëhet autopsia, pra përfshihet policia ose prokuroria. Por dhe kur humbet jeta nga të burgosurit apo të gjithë shtetasit e huaj, vendosen në ambientet e morgut të IML-s. Çka ka bërë që deri para pak kohësh të kishim një numër të konsiderueshëm shtetasit të huaj që qëndronin prej muajsh ose dhe prej vitesh në ambientet e morgut të IML-s dhe askush nuk vinte ti merrte. Çka ka bërë që drejtori ti adresohet Ministrisë së Drejtësisë dhe më pas bashkisë, kur është bërë mundur varrosja e këtyre personave. Dhe pikërisht për të shmangur problematika të tilla, është kërkuar nga Ministria e Drejtësisë që të ndryshohet ligji, pra që të mos jetë një afat pa limit si që po ndodhe aktualisht, qëndrimi për personin e pajetë në morgë, por nëse familjarët nuk e kërkojnë brënda muajt, atëherë bashkia merr përsi për varrosjen. Po qartë, të specifikojmë pak rastet, pra kapaciteti për 24 vendesh është vetëm për ata personat cilët janë darë nga jeta dhe familjarët kërkojnë ekspertizë apo jo. Jo për të ndjerët të cilët si pasoj e ndarjes nga jeta për arsye procedurale mbajnë kushte frigoriferike apo jo. Në fakt, në autopsia mjeko-ligjore kryhet për personat të cilët kanë humbur jetën në mënyrë të papritur, kur është përfshirë policia, prokuroria, pra janë ngjarje të tilla. Ndërsa në morgjet e spitaleve rajonale, deri para 30 vitesh, një familjar që dyshonte se kishte të drejtën të kërkonte të dinte arsyen sepse i kishte vdekur i afërmi i tij, mund të kërkonte një autopsi të lloj tjetër, jo mjek ligjor, për të përcaktuar shkakun e vdekjes. Ka 30 vite që nuk bëhet më. Kjo është për shkak të kushteve të morgjeve në për spitale, pasi janë pothuajse 30 vite që nuk është investuar fare dhe janë thjesht ambiente jo dinjitoze ku qëndron. Elona, folëm për një projekt në fakt që duhet të ishte zbatuar që në 2007, ndërkohë pritet që të aprovohet një ligj në lidhje me mjekësinë ligjore. Çfarë specifikon ai konkretisht? Përveç afateve, Ilir, përveç afateve se kur duhet të bëhet varrosja e personit që ndodhet në morg, në rast se nuk e kërkojnë familjarët e tij dhe i kalohet të bashkisë, kalohet në varësi të dy fish, si të Ministrisë së Drejtësisë ashtu dhe të Institutit Mjekësisë Ligjore që varet nga Ministria e Drejtësisë, kalohen morgjet rajonale. Çka sipas drejtorit zotit Bedar do të bëjë të mundur që të investohet në këto struktura dhe të mos të punsohen individ mjek në këto struktura rajonale dhe të mos dërgohen mjekët nga Tirana për të kryer autopsi atje ku ka kushte për ta kryer diçka të tillë. Po, mos e qartë. Elona, të falenderoj. Falenderoj, doni lirë.